Po, pa 22-3 mijë nuk shka. Ma shtrejt se një Mercedes, a? Rrotën e pas kasone kejt, a? Po unë para 3 vjetë e kom ble 30 mijë euro. 30 mijë euro. Sa të më shif që shtu, mirë puna. Mirë, që është. Lejte, Po shoh zjarmi ka. Po vetë s'punojnë. Vetë Kështu në karoseri nam, po mrena jem pak si mrena i dëpsua, motorri, a ku që ka fajt? Motori ka fajt. Pse be? Punojmë kështu me pare. Ja, jo, më i mirë se ajo është i ka 110 kual. Që të vjetë i kom bon që ka që kilazh me gjetë o problem. I ka orë 8100 kg e këthirë. Çmimi e kon 18 cent. 17 cent. 3 vjetë e ka marrë gjallë. 23 te 25 mund me konë. Hektar, a? Po, hektar. Grunë. Po kjo punë natyrës është problem në natë të sillnonë. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Ramnisht, edhe e këna zonë Bacin Rahim në teshat punës. Që shi Bacin Rahim? Që mirë Me si. shnet, Mirë, a pe faleminderit, do po, puna? Po hec ka Sa pak që që shtu, thuj, sa të më shif që shtu, mirë puna. Mirë, që shtu se. Kur të më shif në teshat të reja, Ja, thuj, ma problem është tani. A po t'vjem i vesh të reja ta heq? Po te i porzit kesh në treja, që jem këthy për mëngjesit në kafe, që kesh, si kum vesh, po tash dola pak së naj, ke. Shakon këtë katon, Bacin Rahim. Po vallohen këtë ka thonë kur gjë si pesheti ve. Jo, unë po shoh boll, po shoh alete, Po po sheh lete, po shoh zjarmi ka. Po vetë s'punojnë, Vetë s'punojnë, a? po Apo vetë si në teshat punës po të shoh? Unë teshat punës po, po vetë s'po mu ketë me qu. S'po mon, a? Problem pak. Apo na kallëzon çka ke bo sot? Sot, që tash të kesh të e fshin që të pak që të po du me nrejt si garazh për kerre, e kom prish shtallën. Mishtin kerret në rëmluj. Se kur po imin me mëngjes nuk po bojnë. Nuk po Kejt bojnë, tavollu me kejt tavollu. sen, kejt. As s'po shen pasqyra, as kur gjo. Ti mu nisë qashtu me ulle normal, pse s'ka leq të nase nuk guxon me dalë se të dënojnë. Po të na shkon po shall, a ke po? Si interesant fort, hajtë se bon qështu, amo bon, po kur s'bon të na keq. Ta na keq, a? E kështu pishtin garazh që të, ti ndrej që edhe pak tjerë që se do beton se më të qaj Sa vjet i ke bo Bacin Rahim? Unë i kom bo, unë me 21 shtator i kom bo 61. 61. I fort, i fort, Po, po. Hala, hala. Kështu në karoseri nam, po mrena jem pak si Mrena i dëpsua, motorri, a ku që ka fajt? motori ka fajt. Pse be? Ju kishe motorët e këtyne herit ma të fuqishëm? Ja, i kom pas pak do probleme me shnet të na. Mirë tasht? Tash mirë jam. Alhamdulillah. Ani emocional, qëtu ka pak sot më. Unë Shka janë keq. tonë këto alete këtu, o Bacin Rahim? Që kjo është me lidh bolla, Që kjo bolla me lidh. me lidh sonën. Ku i na pja lidh, se ti lopë s'paske? Punojmë kështu me pare. Punoni ka pak, a? Ma po po puna? Nuk është keq. Këta traktora, hajde a vit mi shohim që ky ku ka, çfarë o ky, i madh Që kjo është London. Landin. Unë për Landina kum një veç do të vjetër që janë konë të në eri këta, dhe të ri po bëj kanë. janë ka edhe matrise kë, edhe që kjo seri, ka shumë seri. I kuqi e Fiat. I Fiat, cili ma i mirë? Ja, jo, më i mirë se ajo është i ka 110 kual fuqi. 110 kuaj fuqi. Sa me kushtu ai Bacin Rahim? Po, ato nuk i di çmimet si kom rrotlu që një 2-3 vjetë, po ai pa 22-3 mijë nuk shkon. Po, a? Hajde, a vit mi e shohim i pak. Se është... Ma shtrejt se një Mercedes, a? Po, e ka të vlerën e vetë. Edhe punë thuj kryrë ma shumë, Po është me treja ku morë, livron gjolli me tabile smirët vesh, ajo për 4 po s'u një gjetëm. A, i madh, A, ku ka kjo, është i madh dhe ka të... Qëre veç rrotën e pas kasone kejt, a? Ka fuqinë e vetë, ti tash nuk mund me thonë se kur një djalë 25 vjeçar që mund me punu me një 60 vjeçare. Valloj mu shtyun e ti mund besoj. Ja, la, o problem. Mvaret do dhe kur ju punon shneta është interesant. Mund, amo, janë shumë troll me. A po mon mi dalë zoti ajo, a, e ke lon kejta. Jo, me lanë, se kom lanë, po në kom as gjalin, po sot ka shku një lanë të punu diçka. Do të ndërtime sanitarit. Po mon halo me vozita. Po me vozit, voziti, pa problem. Shyqyr, elhamdulillah. Që ky kallamoqi, Që ky kallamoqi a je i knaqë që Na i të ka kallamoq? vonë vera si vjetë. Po, masi jo me familje shnosh, jo me knaqta. Po, ka ndryshe, për po. kallamoqin po të ves. Kundra verës mirë, shumë. Kundra verës mirë, a? Plestë në erdheshin, kur s'ka shi, bën edhe breshën. Po, a? A, në breshën, me rëndësi ujë me lakë pa këto. Në mogil që që e kena do tokë, grunin e ka morë, breshni, e ka qitë këtë në tokë, a kallamoqin e ka o, zhvillu. Është shumë interesant. Kur e ke po, ke thonë ti s'ka kurgjo. Kur erdh koha, u bo tamam. A boni vera si vjetë? Po më varet pjesë pjesë. Pjesë pjesë, Po, a? ka e ka rrok breshni, kallamuqi ka bon, ka se ka rrok ju. Do me thonë që të në... Si ka këtu vija ajrore, si ka 2 km, 3 hektare kena korr, 20 thasë s'kena gjetë. Jo, a? Dobët për kallamuq, a? Për grun? Për grun, ja, për grun, që të vjeti kum bon, që ka që kilazh me gjetë o problem. Po, a? Se kum pas që të te mullat kur edhe se që veni te mullat është i juni, edhe që të ndrejtim për të ku kryqëzohet ulla që të ka keni hi, i ka ardhë 8100 kg hektar. 8000, kur që ka që ke pasë? S'ka ardhë. Sa hektar i pate? Po jenë konën 10 hektar. 10 hektar, a? 60 që në që aty pare i ka kalua, 60.000 kila. Perfekt. Bile, bile diçka me bo. Ja, për me grun nuk bon mo, që tash ti na e kena synin e unë të Qashtu. në përgjithësimi pas gjithë edhe 200 ti thua është pak. Qashtu. Amo çmimet si kena kërkon. Jo, a? Ja, me çmime si kena kërkon. Sa u konë çmimi? Po çmimi kon 18 cent. 17 cent. Me prit deri në tetor. Deri në tetor. A pret? Po që ki qare, pa Se ki prit. qare. Ta shkon për shembull i thun furr, po ti shes 1000 kg mill, bon ai garë, 27 cent, 26 cent, 30 cent se morën. A një bukë e kanë bo 60 cent. Ka. Ta çmimet, unë e di që treg i lirë, po do të me konë një farë balancimi të i dikon, jo si nota me ditë. Qashtu. Qëto problemi të na? Ky komboj, a? Ky komboj. Ma po të ngon ky? Nuk është keq që 3 vjetë e ka marrë Që gjoli. 3 vjetë. Po, sezona tretë që kjo, nuk është keq. Vjetë edhe par vjetë kena pas shumë punë, si vjetë koha ka mu të vetën thatë, Qashtu. nuk ka pas, se tash ai s'mund me të morë ty për pak, me ase dikush i ka livru qashtu, dikush e ka umë dikujna për gjanë, dikush... Mirë është, nuk o keq. Perfekt. Po edhe kjo kushton kogja naltë. Edhe ky, a? Ky i madh, ky sa një shpi. Sa me bo ky baci Rrahim? Po unë para 3 vjetë e kom ble 30 euro. 30.000 euro. A e ka nxerr vetën? Jo, me nxerr A nuk e pe, ka a, jo, po nxerr, thoma e ama- ka nxerr kështu a pja vlen me punu me to? Po, me pas gjenë, po. Po, a? Po, Po me gjën pas- s'po ka, a? gjën s'ka. Ku janë gjinja baci Rrahim? Gjinja kanë ecë po lypin ma mirë. A po gjojnë? Po, një shumicë po. Po, a? Një Si shumicë po. gjojnë? Se këto qeverijat e tona kejt me ran i kanë fojet. Kejt me rana? Kejt me ran i kanë fojet. Asnjë s'po na del neve, a? Që 25 vjetë sa u kon desht me punu, nuk kanë punu. Unë jam i pa shkollë, po qysh e shohone, realiteti o kejt ndryshe. Apo, unë i di që do mundësi janë shumë delikate, nuk mujnë mi lujt, ama për vend tonin, për popull, diçka mujnë mi lujt. Po këta nuk mundën me pi një kafe, një gotë ujë. Bashk, shkojnë e gjujnë një shoqin, shka ke bon, kur ka bon, kush ka bon. Jo be ka akshami po zate dhe më Po, ndoke. pa, ka këtin zëna shta po zapetën, ama o problemi që popullin të otojnë shumë, pja hupin lidhjen. A ju ka nimu hiq për grone, a pjo japin ai subvenciona diçka? Mi pranu i kanë pranu, mi lëshu si kanë lëshu paret hala. Alo si kanë lëshu, a? Hala si kanë lëshu. Inshallah i lëshojnë. Po ne lëshushin e ti Sa lëshujnë. to keni punu? Sa to ke punu si vjetë baci Rrahim? Me, me gabu ato se... Afërsisht, afërsisht. Afërsisht janë kona në 23 të 25 mu me kona. Hektara. Po, hektar, grun në kallamaq. Grun e kallamaq. Gruni si vjetë, me pas dit me mjell grun kejt, Po me pas dit me mjell po, ama kjo puna natyrës është problem në natë të sillnona. si dhnohesh. Ja, se ajo që tash mund me citë ballajs të sën livrit, hec Po edhe kur thua. gjë kërku, jas. Që kjo e keqe pak, aty s'ta fol Më ta konë me kikin. dit pak, më na me Ja, bon- aty me nuk e bon një dina, farë ama na plani. do të me bo punën tonë, se pa ja nis puna nuk kryhet. Ti mes me pas morë një udhë me orë të i kënana, ti se nuk kështë gjetë. Jo, valla mos me pas hin E më luti vlla veç shkoj me qelmi një viqa, që tash ai shkoj për zemër ishmi një kësi shejlon maqinat. Ish gjej, gje thonë po shkoj njerë që që të naj veshë atë ishe të shajt punoj që të Na dishka. pa ka jam, apo shef, mu zatejt me ty sot. Pa, i, tash ti na. Kismetit së një ikim. I kem si obligim, tash me ta dikush me thirrë te dera dhe me thonë hop delëm në rrugë, diqysh si pa lidhje. Po thua. Mirë, Tash nuk di me fol që sot do të me fol, se do të më pregadit, më kujtu pak më herët, ama ja, me thonë... Ta pravë që shtu. Me thonë del për jashta se nuk... Me të përgadit ishe vesh, bo akije, ishe... Jo, po është të ke që të ndryshe, mo, o për kështë se kom gojle. A po ja vlen mu mirë me bujqësi, Basran? A ja vlen sot 2025? Nuk o, nuk o të ja vlej. Qysh jem tu e pa unë e ju? Po thua. Ju. Se në bujqësi një njeri s'un bën kurgjo. Unë jam i lindun, i rritun me bujqësi. A ja ke po hajrin te bujqësisë? Po, përpara, po. Se përpara, kur i ka shit, po bëjmë kinë gjatë në Shkup, ka dy ditë s'un i njeh shumë paret. Po. po. Deshtu jetë më rrajnë, deshtu të më jo, kallzu jo. drejt, ajo drejtimi vetë. A s'keni ditë mi një, a sho problemi? Jo, jo, qatë shumë që janë konë tinjma, se devalvoj ke dinari, apo kupton? Po. Ama për çdo vjet ka ble tokë. Se ai s'ka pas bukë me hongër, o konë koqak në mal ka liftu 4 vjet, 4 vjet ka hi në burg, 8 vjet. Shpia ajrin s'ja ka po. Kur o kthy, o martu, kallzoj ke nona, tha bukë s'kena pas me hongër. Ja ka nisi ka qelë që që naltë kodrat një 4 hektar, kejt malë o konë, i ka qelë kejt me kozën, me tërnakop, i ka bo tokë të punushme, të në kur janë rritë minja, normal që i ka një në kra, se e konë veç me vlla, dy vllazni janë konë, të në ble ke tokë, o konë i unë shumë për tokë, Edhe ti, a i ke ga ka toka? Po, te i tash ti më ga, po tash të unë jam ftof. Je ftof, a? Nuk... Që ky gripi i keq. Si, si në rroku, pandemia në ftof i kejta mo, për një me, me çmime s'e na kërkon. Ja, do të atë më të shumë, do të. Do të pak me pas një çmim të i dikon me konë real. Një thes pleh bo 2-13 euro. A ti me shit një thes grunë për një thes pleh, plehi ka 25 kilo, gjallë. Po, dhe. Nuk po mund ti me zonë hapin tonë, të në ti me bo veç me, për me jetu me bujqësi jeton, me ndërtu diçka u bon problem. Problem. Ja. Problem. Po të rëhem na po të lypëm mizë, faleminderit shumë. Rrina, të najt jem në bërë. Inshallah, Zoti ndikone se për politikan s'kena me, po veç dojë Zoti mu drejtu pak. Zoti po, amo, pa u drejtu ata, populli s'drejtohet. Po thua. Jo, ato, mëse harro se nuk drejtohet. Inshallah del A kejti budallaki se kanë? I ka rrokë xhelozia, i ka hinë shpyrt, me një një shoqin gjo, se lënë edhe për familja, ke pa shafulin. Qërë, familja është e ndishme, si cilët. Do të pak më kujtu edhe me pas të bo, si me s'ta kish pa qare me se tregove, thuj se kum ditja, se kum ninja dhe hajtë dhe marë. E ti ke funit, ja po thuj unë shqiptar. S'po him ka, ka feja, si cili ka fejnë e vetë, se të më interesu. Unë kum pas katolik mjekin e gjonve, 25 vjet, 30 kum punu me ta. Kur, një fjalë me të se kum pas, me pare, pa pare, s'i ka interesu, ama unë i kum nejt. Kur kum dalë në Viti, kum shku e kum vet, e kum kry obligimin tem, kur e kum thirrë, ka ardhë dalë. Natën, ditën, ka ardhë. Ka feja si s'më intereson, secili ta ma fejnë e vetë. Qa është? Mu më së më bon probleme unë e tyje. Shka bën ti, shka punon ti, shka ka dush. Shumë thjesht. Ishalla, Zoti çon pak rahmet. Zoti ka lëshu rahmet, ka thonë, ti ruju pak, unë t'ruj ma shumë. Ishalla çon rahmet në politikan, në politikan, se na populli po Ishalla po, populli do të mu vedisu pak ma shumë, punojnë për interesa personale, shka te ai, shka te ky. Ai që ngon mas interesit, Maj mend që kurrë faqe të bardhë s'ka me qitë. Ndesh në familje, ndesh shoqni, ndesh në popull, ndesh në qasi kurrë. Nuk është, s'ja vlen. Faleminderit shumë, Zoti të rujt. Hajde, e nimi për të mirë, jo. ishalla në mot, vera na merr. Po menojmë që ashtu pjo me zarë ka pak me këshyrë. Po mos më dorëzu, mos më dorëzu. Jo, më dorëzu, se kam atë mene se të më punon loki, jo. Ja, ja. Deri në dakikë të fundit. Po, qëra obligim me kena se bëhet njeri batal pa punu. Jetë. Kërkas. Dorëzohesh kejt, po të kallzoj. Ja, Me s'ja bo mos vlej. me punu ti bjen. Ja, mos dëllave që mos me konë të mujtë, se ja, s'ja vlej. Faleminderit shumë. Del shëtitesh pak e ndrejsh venin tonë e këqyrë, që e porë gjithë në vikat ke shoqja të ke pse si ke mbledh qëto. Shko dole besim të lihen jenë që të rakatëna, i ke lanë ndër taburit. Me, me ren me bo mi kejt. po të ingjizu mendën. Po thua, hajde penolëm, për të mirë.